nisso curto, profundão, corra, pachas, um cuptimin, munsis, por do consumator, que profitou na lida de palismo, por tu legalizar falhas, culpastai, do lida e palismo, donde os coates e paslígidos. É shumë e rëndësishme që t'ju bëhet e qartë të gjithë punonjësve të shtetit, gjithë atyre që paguhen nga taksat e popullit, qoftë në nivelin qendror, qoftë në nivelin vendor, që duhet të paraqisin faturën të njëjtën që do bëjmë edhe me bizneset, por kryesorja në këtë rast është që bizneseve t'ju bëhet e qartë që nuk do të falen dhe do të kenë sanksione shumë të rënda për vjedhjen e ujit. Kuptohet sfida më e madhe fshati, aty ku uji pishëm përdoret për ujitje, që është një skandal vetë,